Armando Broja nuk ia ka dalë të linte shenjë në ndeshjen e fundit të skuadrës së Burnleyt, ku ajo u mund me shifra 2-0 nga Brightoni në transfertë. Sulmuesi i kombëtares shqiptare ishte rrallëherë i rrezikshëm në këtë sfidë për mbrojtje kundërshtare, duke luftuar shpesh i vetëm me shumë futbollistë dhe asnjëherë në pozicion për të tentuar portën. Ai u zëvendësua në pjesën e dytë, ndërsa në mediat angleze mori vlerësime të ulëta, ashtu si edhe pjesa tjetër e ekipit. Burnley Express, portali që i kushtohet klubit, i ka vendosur notën 5, por edhe justifikon sulmuesin shqiptar për këtë paraqitje. Nuk na kujtohet që të ketë patur ndonjë ndikim në ndeshje, por ai u furnizua me pikatore, duke i munguar çdo lloj shërbimi nga ekipi, shkruhej në komentin që shoqëronte notën e Brojës. Armando Broja po tregon shenja rikthimi në Premier League. Dje asistoi golin e vetëm për Burnley, që u mposht me rezultatin 1-3 nga Newcastle. Fakt interesant është se Broja u përfshi drejtpërdrejt pikërisht në dy gola në tri ndeshjet e fundit të Premier League-s. Janë edhe golat e vetëm të shënuar nga Burnley. Ky është i njëjti kontribut golash sa në 47 paraqitjet e fundit të tij në Premier League. Burnley shpreson te mbijetesa falë dhe paraqitjeve të sulmuesit shqiptar. Rikthimi i Brojës po vjen në momentin e duhur. Ndeshja e radhës do të luhet më 3 janar ndaj Brightonit. Armando Broja i trembi të gjithë në minutën e 89, ndërsa Burnley po përballej me Newcastle. Sulmuesi i kombëtares pësoi një goditje që u duk se ishte e rëndë nga reagimi i lojtarit në fushë. Broja reklamonte dhimbje të mëdha në fushën e blertë, megjithatë ishte trajneri Scott Parker ai që po e shtynte të vazhdonte ndeshjen, dhe pse e provoi fillimisht, më pas stafi mjekësor u afrua për ndihmën e parë. Loja rifilloi për Brojën në minutën e 92, pasi edhe stafi mjekësor dha okay-n. Sulmuesi shqiptar ndërkohë vazhdonte të çalonte në disa momente. Broja bëri mjaft mirë në ndeshjen e djeshme. Burnley ndërkohë u mposht 1-3 nga Newcastle, ndërsa goli i vetëm për ekipin e tij u asistua nga Broja. Burnley e mbylli vitin 2025 me humbje 1-3 në shtëpi ndaj Newcastle-it. Ndeshje e mirë ndërkohë për Armando Brojën, që asistoi golin e vetëm për ekipin e tij. Ishte minuta 23 kur Broja asistoi për Loren, i cili rihapi ndeshjen për 1-2. Newcastle i vulosi fitoren me një gol në minutat shtesë. Momente ankthi pati për sulmuesin e kombëtares sonë në minutat e fundit, ku pësoi një dëmtim. Broja megjithatë ia doli ta mbyll ndeshjen. Armando Broja është kthyer të jetë sërish protagonist me Burnley në Premier League. Sot asistoi golin që rihapi ndeshjen me Newcastle në shtëpi. Sfida është 1-2 në favor të Newcastle. Ishte e gjithë merita Brojës në minutën e 23 që fal pasimit me kokë nxori të zbuluar Josh Loren. Pozicioni i Brojës u dyshua për pozicion jashtë loje, për këtë VAR-i mori 3 minuta kohë për ta verifikuar. Gjithçka në fund u konsiderua rregullt. Burnley e nisi keq duke pësuar dy gola për 7 minuta, megjithatë ia doli të rikthehet sërish në lojë. Broja po bën mjaft mirë në aspektin personal. Për të regjistrohet si asist pas golit të shënuar 10 ditë më parë.